and gentlemen, welcome to the FIBA Euro Cup game between Gordon Ibaruri and Carlo Rovella. Please welcome to the team from Gabriel Ella, with number one, Dusan Buker, with number three, Zion Hudson, with number five, Bryce Washington, with number six, Andrew Wyatt-Andrew, with number seven, Lutai Moskowitz, with number 10, Ron Cohen, with number 11, Roy Kalakar, with number 12, Yamel Melamed, with number 13, Roy Haber, with number 15, the captain, Nimrod Levy, and with number 24, Harold Rinsky. Coach Barak Perek and assistant coach Avishai Berman. Now, please welcome to the team from Gordon Ibaruri. Thank you very much.
higher than they'll be on the weak side. I ain't gonna lie, coach. If we switch on that little guard, he got nothing. He's gonna pass it. Okay. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Molly! Look at y'all, sir. Thank you.
Bum bum bum.
position. Thank you.
Adresë të basketbolit, jemi me trajnerin Pelek të afër, 76-93 fitore Hapoel Galile Lionit, i cili startoj me fitore. Coach, very interesting game. You started very slowly, 12-3, 9 points. They had a very nice start, but then obviously the table turned. How did you manage to turn the tables and to turn the result? First, I think congratulations for the local team. I mean, for Golden Eagle, for the atmosphere and, you know, for the hosting us here. We knew that you come for a new season, everybody exciting. So the beginning of the game was a little bit shaky for us, and we need one timeout to slow down and calm down everybody. And after we back, especially we went back to our defense, okay, because we didn't play defense at all, and they punished us. So, you know, in the end, the rest of the game, we kept them on 76 point, which is our target. But, you know, it was good experience for us, good experience for the local team, and that's it. It was amazing percentage of the three-pointers. You had, if I'm not mistaken, 11 or 12 three-pointers out of 18. And also your percentage from the game, field goal percentage, was around 60%, very high percentage. Yeah, you know, when you come to away game here, like here, you need to have a good shot selection. I mean, we are not, we cannot come to play here and just hit three-point shot unless they are good one. We are not a great shooting team, but as long as we are taking good shots, even if we miss it, it's okay. Now, you know, shot come with confidence. When you score the first one and you play right basketball on the right spacing, So the shot goes in. Then you cannot just lean on the outside shot. That's why we push the ball also inside and try to punish inside. I mean, we played against good size and the local team has good size. But I think more than the offense, what influenced the offense is the defense. The way we play a little bit more tight on the defense, know the player better, maybe keep the intensity of our game, in the end brought up to this point. Okay. Congratulations. Thank you very much for the hosting. Thank you very much. Welcome. Dhe së shpejti do ta kemi edhe trenerin Adis Beqiragicin këtu pranë nesh. Treneru porez od Hapoel Galile Liona, šampion Balkan Lige, dobro ste počeli. 12-3 serija i onda ste stali. Šta nije bilo u redu? Prvo mogu da kažem da je ovo istorijski dan za Suvu Reku, da igraju prvi put pred svojom publikom jedan evropski kup, što je izuzetno važno za organizaciju, za grad i za klub. Tako da sam prije svega sretno što smo uspjeli da dođemo do ovde, da se plasiramo u ovaj evropski kup. Što se tiče utakmice, mislim da je razlika između dvije dimenzije, oni mnogo jači i brže igraju od nas, snažnije, tako da smo mogli da pratimo, da mi nametnemo svoj tempo, vodili smo. U trenutku kad su oni podigli, ili smo mi pali niže, ili su oni podigli brzinu više, onda dođe do izražaja. Prije ili kasnije će doći toć, to je razlika između ekipa. Da, počeli ste veoma fino, veoma brzo, odbrana je bila ok, međutim puno promašenih zicera. Znači, ako gledamo od 18 promašenih dvojki, minimum 14-15 je bilo ispod koša. To je to, razlika u kvalitetu igrača. Nema tu puno filozofira, to je tako, kako jeste. Molim. Adresë të basketbolit, po e përmbledhi shumë shpejt atë që tha trajneri Peleg i Izraelit, i Hapoelit. Së pari e ka falenderuar skuadrën e Golden Eagle Ullit për mik pritje dhe këte atmosferë të cilën e gjeti këtu. Sa i përket vetë ndeshjes, tha kemi filluar nga dalë për arsye se është një sezon e re, start i ri, debutim edhe i Yllit edhe i Hapoel Galile Lionit në FIBA Europe Cup. Dhe pasi ju ka kaluar ajo trema filestare, në fillim kanë luajtur mbrojtje të dobët, e kanë ngritur mbrojtjen, kanë luajtur mbrojtje shumë agresive, dhe më pas kanë hyrë në ritëm me kundërsulme të shpejta dhe kanë arritur që ta kreojnë atë distancën, pra koshaverazhin.
pikdalimin, ndërsa në pytën time se kanë luajtur sonte me përqindje jashtëzakonisht të lartë të gjuajtjeve për 2 dhe 3 pikë, tha mbrojtja e mirë e sjell edhe sulmin e mirë dhe kur vjen në një lojë të tillë, pra sikurse që është kjo në udhtim, atëherë duhet të kesh kujdes me gjuajtjet të cilat i bën, duhet të gjuash prej pozitave të lira dhe të mos huqësh ato, sepse tha ne nuk kemi skuadër e cila nihet me efikasitet të lartë nga loja, mirë po sonte kemi menaxhuar atë dhe ishte i lumtur pra që e kanë arritur këtë fitore. Në anën tjetër, sa i përket trajnerit të Golden Eagle Lyllit, Adis Beqiragicit, në pytjen pas ati startit të mirë prej 12-3, skuadra undal, Adisi tha se në fillim kur luaj të mirë ishim të koncentruar, tha e arritëm do të atë planin të cilin e kishim, jemi marrë vesh para lojës, dhe në momentin kur ne ram, apo si tha Adisi, apo më mirë me thënë, kundërshtarët e ngritën lojën, erdhi në pyetje, pra erdhi në shprehje edhe dalimin në kualitetin mes të dy skuadrave, duhet të punohet dhe të vazhdohet tutje. Ishte ky pra debutimi historik, mos haroj të them se para se gjithash në start, Adisi tha se ky ka qenë debutimi historik i Golden Eagle Lyllit në garat evropiane para publikut të vetë Suarekës, dhe me të vërtet ishte ky debutimi historik, jo ndoshta si kemi dashur të gjithë ne, mirë startoj, mirë po sidoqoftë mbetet që të përmirësohet ndeshjen e ardhshme, pra skuadra e Yllit e zhvillon kundër skuadrës Kemnicit, Niners Kemnic, në udhëtim dhe shpresojmë që deri atëherë gjërat të ndryshojnë, ndërsa ju në vazhdim qëndroni edhe më tutje me Art Motion dhe shumë futbol të bukur sonte në Klan Kosova e keni Barcelona Inter e edhe 5 ndeshje të tjera në kuadër të kanaleve të sportit në Art Motion, adresën numër 1 të sportit në jo vetëm vendin tonë, por në Shqiptari. Nga unë Agon Femiu dhe komplet ekipi realizu sonte, ju falënderit për vëmendje, shihemi në transmitimet tona të radhës.